Allah, Allah, ya Allah, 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 ya Allah. Të dashur dhe të respektuar vëllezër dhe motra, kudo që jeni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Çdo herë ne muslimanët përshëndetemi me assalam. Assalam, assalam, assalam. Selami është një prej emrave të bukur të madhe të Allah, për të cilët do të flasim në takimin e radhës. Gjithsesi, krejt emrat e Allahut janë të bukur, por njëri ndër ta e i veçantë është edhe emri Es-Selam, paqëdhënës. Allahu është Es-Selam, është paqëdhënës. Emri Es-Selam, emri Allahu të madhruar, është përmendur njëherë në Koran. Ka thonë Allahu i madhruar, Hu Allahu ledhi la ilahe illa hu, el melik, el kuddus, es selam. Allahu është Zoti vërtet, i cilë nuk meriton të adhërohet askush pas lartë madhërisë të tij, dhe ai është sundimtari, ai është i pastri, ai është Es-Selam, paqëdhënës. Në aspektin gjuhësor, fjala selam ka disa kuptime. Selime, jeslimu, selamun dhe selametun, është kur dikush është i shpëtuar prej diçkafit. Është i shëndosh prej diçkafit. Nuk e ka çate. Për shembull, thu, filani është i shpëtuar prej Covidit. Pra, nuk e ka kap Covid-19. Selime, gjithashtu ka kuptim me dhënë dikuj selam. Selam të alel kom, i dhash aty në selam. E përshëndeta. Nga kjo vijë edhe selami, përshëndetja muslimanve. Prej kësaj folje, apo prej këti emri, rjedh edhe emri e silmo, e që është e kundërta e luftës. Paqja. E silmo është paqja. Prej këti emri, rrëdhe edhe emri islam, sepse është paqë, emri dinit islam. Për atë, ne themi, që shka thonë Allah në Koran, i në dine indëllahi l'islam, vetëmja fej pranuar të Allahu është islami, sepse është paqë, sepse është siguri. Në kuptim të madhët zëtë të bare kjo vëtë ala emri selam, që shkan thanë ulemat, ka për qëllim Allahu, është i pastërt, është i shëndosh, është largë, nga çdo e metë, që i nveshët atina, nga pabesimtarët, kush do qofshin ata. Zaten, emri tina, Es-Selam, dhe emri l-Kuddus, jenë prej emrave të madhët Allah, të cilët kanë të bënë me spastrimin e lartë madhërisë të ti nga të metat që janë veshën të tjertë, si që kemi të cekur në fillim, kur kemi folëve për klasifikimin emrave të Allahot të madhruar. Emre selam në vetë vetën e vetë në ngërthen shumë gjëra. Ndërto janë, Es-Selam, Allahu është i pastërt, nga çdo e metë që janë veshën, është thamë. Allahu është i pastërt lartë madhrinë e ti, të pastërt a jenë fjallet e tina, selam, të përkryjera, të pljota, të pastërt a selam janë cilësit Allahot, nga çdo mëngësi që mund të kenë atu.
Allahu është es-selam. Allahu jep paq. Selam jep paq, paqëdhënës. Prej ti rrjedh paqa, selami. Nga i bëran dhe tek ai kthehet. Fjalët e tij janë paq, selam. Dini i tij është paq, selam. Veprat e tij janë paq, selam. Dhe ky është kuptimi i hadithit që ne themi apo lutës duas pas çdo namazi, farz namazi, Allahumma anta selam, o Zot ti je selam. Wa minka selam, dhe prej teje vi selami, vi paqja. Allahumma anta selam, wa minka selam, tebarakta ya dhal jalal wal ikram, i lartësuar je ti o Zot, që meriton madhri dhe respekt, tebarake wa taala. Pra, es-selam është Allahu, es-selam janë fjallë të Allahot, es-selam është dini Allahot, vë Allahu jedu'u ila dari selam, es-selam është gjenneti Allahot. Allahu është paq, dini tina është paq, Allahu thrat në paq, shpërblimi i tina për rëpët e tin botën tjetër është paq, është vendi i paqës e që quhet Darus Selam. Për atë, njëri prej emrave të gjenetit është edhe kë, Darus Selam, vendi selamit. Wallahu jedu'u ila Darus Selam, wa jehdi me jesha ila siratin mustaqim. Allahu thret, thëtan, në Darus Selam, në vend banimin e selamit, kjo gjeneti. Pse quhet selam, gjeneti, sepse gjeneti është i shëndosh, gjeneti është i paqt, gjeneti në te ka pastërti, gjeneti në kuptimin e vetë i ka krejt kuptimet e pastërtis të emrit selam. Në te nuk ka frikë se të pezëllohen të mirat, në te nuk ka telashën, nuk ka smundje, nuk ka pleqëri, nuk ka vdekje, nuk ka tretje të hargjim të njeri ju që ka të rëmë të i ti, nuk ka frikë se ta zorpën dikush pasërin, pra je i sigurt, i qetë, i sigurt, i qetë nga ajo, nga ajo, nga ajo, pra atje ka vetë selam, selam, selam. Krejtë të telashe, këtë friga, të lëjshme që ka ploj njeri unë gjatë jetës së ti, në këtë dënja asa stresa, nga rkesa, asa frika tjere tjere, janë të pezulluara në botën tjetër në gjenet, për ata që otë vendi i muslimanëve atje, Darus Selam, e që është gjeneti Allahot të madhruar. Dini Allahot është es-selame. Allahu i siguran rëpët e tina, të dëvëtshëm se u jep selam, paqë, imbron, në këtë dënja, para se me imbrojt dhe me dhanë paqë në botën tjetër. U këllë ilhamdulillah, wa selaman al ibadih i lëdhi në stafa, thuaj ilhamdulillah, dhe selami Allahot që ofën bërë për ti të cilët i ka përzjedhur i madhi Allah. Dhe ka thonë Allahu, selaman al nuhin fil alimin, selami Allahot që ofën binuhin në krejt dënjan dherin kiamet. Selamun ala Ibrahim, selami Allah qoftë mbi Ibrahimin, selamun ala Musa wa Harun, selami Allahut qoftë mbi Musën dhe Harunin, alejhim assalam, dhe kështu me radhë, mbi të gjithë muslimanët. Es-selam është përshëndetja e muslimanëve. Es-selam aleikum. Kur i thot dikujt es-selam aleikum, pra që është një prej emrave të Allahut, ne i themi tjetërit, paqa, siguria, qoftë mbi ty. Në kuptim tjetër, je i sigurt, pej me e ke paqë dhe siguri. Nuk ke nevoj me rujt, shpinën tënde me mbrojt nga unë, nga se nuk paraqes, as një rrezik për ty. Në momentin që thua dikujt, selam aleikum, te sigurova te, i dhe siguri, i dhe e paqë, e që të sove njëriun. Me selam, në presin me lachet
e Allahut të dera gjenitit. Në thonë, selam aleikum, tib tum, fed khuluha khalidin, selam i qohë me juve, o ju musliman, tib tum, keni qenë të mirë në dynja, keni qenë të mirë, fed khuluha, hyni tash në gjenet, keni qenë të mirë, hyni në gjenet, dhe atje do t'jeni për gjithmonë. Pra Allahu është selam, fjalët e tij janë selam, veprat e tij janë selam, dini i tij është selam, është paqë, është siguri, është qetësi, është rahati, është knaqësi, përshëndetja e islamit është es-selam, gjenetin të cilën shkojnë muslimanët është es-selam, Allahu na qoftë në daru selam, Allahumma, amin, dhe derin takimin e radhës, assalamu alaikum.